Bismillahirrahmanirrahim. Falendrimit i takojnë Allahut, kryusit të bodve, pacha dhe bekimi i Zotit qofë mbi profetin Muhammed a.s. familjen, shokët dhe mbi të gjitha që pasojnë rrugën e ti. Të ndryruar besimtar, vleze dhe motra, sot ndahemi nga një mikë shumë i vyër dhe i shtrejt, ndahemi nga mu i bekuar i Ramazanit, mua i Kuranit, lutjeve, mirësive, bujarisë dhe dashurisë hynorem. Muaj që lan pas në ka ndjenja dhe vjërtytet të lata, duke në ndryquar ndërgjegjen dhe lartësuar shpirtin. Nese është fitër Bajrami dhe me këtë rast, i urej të gjithë besimtarat musliman shqiptar, ku do që ndodhen gëzuar e për shumë vjetë, pace, lumë të ri dhe harmoni, si jelë Bajrami në familjet tuaja. Fitër Bajrami është kurorzimi i muajit të Ramazanit, është ftesa e shpalosit së vlerave të fituara në këtë muaj, është shpëblimi sakrificës, është afrimi më shumë me Zotin, Bajrami është ditë shprese, gëzimi dhe solidarizimi, është dita e manifestimit të vlerave dhe vyrtyteve që Ramazani i ka rizgjuar të kënjërju, është ditë e falenërimeve dhe dita e dashuris. Këtë muaj e përjetuam ndryshen nga Ramazanet e tjera, u privuam nga namazet e përbashta, iftare dhe festimet me të dashurit, po e falë zotit kjë bajram vjenë në një situatë më të përmisuar. Me këtë ras duat të falenërojnë në mënyrë të veçantë, të gjithë punonjës e shëndetsisë, që punuan me përkushtim për të mbrojtur jetën dhe shëndetin e qytetarëve të prekur nga pandemia. Në një hadith kutsi, Allahu u drejtohet besimtarve, për mua agjeruat, në muaj në Ramazanit dhe si pas u dhritim falet namazin e bajramit, këthe hun tani në shtëpit të uaja të pastruar nga gjunahet e të falur. Allahu a pranof të agjerimin, a dhe lutit që kemi bërë gjatë ti muaj të bekuar. Të nëruar besimtar, bajrami është festa e bashkimit, kështu që ta festojmë të gjithë bashkë, Të kujdesemi për të afërmit, për njerëzit në nevojë, të qëndrojmë pranë tyre dhe të përpiqemi që kjo festë të festohet nga të gjithë. Çdo shpirt ta përjetoj gëzimin dhe madhështinë e kësaj feste. Gjatë këtyre ditëve të mos mungoj vëmendja jo ndaj familjes, fëmijëve, prindërve, të moshuarve, të smurve dhe shtresës në nevojë. Është koha që edhe një herë të reflektojmë fort mbi vlerat e vërteta të familjes. Ta mbrojmë atën nga gjdo antivlerë që i ka nosët asaj dhe të jemi shembul i familjes me vyrtytet e saj të pati të rësueshme. Familja është e ardhmja e një kombi, ajo është qeliza e shëqërisë. Sa më shumë e shëndosht të jetë familja, aq më e ndritur do të jetë edhe e ardhmja kombi të tonë. Bajrami është festa e knetsisë së besimtarit, e cila lind nga shpresa e përmbushjes së adhurimit dhe përfitimit të faljes. Le të shërbe kjo fest për të larguar brengat, mërit dhe hatërmbetjet, të mbjellim vjërtytet e dashuris, mirësis, vlazris dhe misis, të flasim me gjuhën e shpirtit, të ndërtojmë ura mirë kuptimi. Zotë ju dhëndë mirësi e begati dhe u apranof të agjerimin e aldhurimit që keni kryer gjatë muaj të bekuar të Ramazanit. Ti lutemi i Allah që kjo feste jetë njësi hariq për të larguar së mundjet dhe fatkecit, gëzuar nga zemra fitër bajramin.